You have trained our Albanian people to use this true machine or polygraph machine. Yes, I have, and they're Could you amazing. explain something for our people? How does it work? And it's difficult to find someone say the truth, or No, most people, she's a liar. No, I think most people want to tell the truth. There are some who try to hide the truth, and the polygraph instrument works on body physiology. It looks at the body physiology, it looks at the breathing, the heart rate, it looks at the electrodermal activity, the sweat gland activity, and we have movement sensors for those who are trying to lie, to beat the polygraph, trying to deceive. Kemi një reagim drejt për drejt. Disa prej njerëzve mundohet të fshehin të vërtetën, shumica atyre thonë të vërtetën, merret me pjesën biologjike të reagimit të trupit, me pjesën fizike, pjesën emocionale, kjo makinë e vërtetës. Dhe how percent could this machine find the truth answer? It depends on the technique that they're using and a wide variety of other things, but it can be 95% accurate. We strive for 95% accuracy. The lowest we want is a 90% accuracy rate. Pyetja së Report Televizion se sa është përqindja që kjo makinë ka aftësinë për të gjetur të vërtetën, pretendojnë dhe arrin deri në 95%, por varet gjithmonë nga tekniku që e përdor këtë. I don't want to take so much time for you, but have you find or have you used it in crimes in United States, and have you find the criminal with this machine? Yes, in law enforcement in the United States, we use it very often in criminal cases. We use it for pre-employment and also use it for criminal cases, and we've found many criminals have been deceptive, and we've gotten many confessions based on polygraph. Është përdorur në shumë ngjarje dhe ka zbardhur shumë ngjarje, por gjithashtu ka gjetur edhe shumë autor krimesh. Do doja që edhe mendimin regjist i kërkoja zonjës. Your name is Leila? Lori Kosorak. Lori Kosorak është trajnuesja e përzgjedhur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, që ka certifikuar 5 ekspertë shqiptar që nga sot do të jenë në profesionin e ri të tyre poligrafin apo drejtues teknik të makinës së të vërtetës. Could you we do a simple example how it works? It's off, I know, but It's off. The pneumograph, okay, so the I put it- the pneumograph tubes first would go across your upper chest area and your upper Here? abdominal area, yes. Okay. They would go across your upper chest and your abdominal area. The blood pressure pra cuff- këto sensor përdoren në pjesën e parabarkut apo në pjesën abdominale. The blood pressure cuff would go on your arm. Pjesa e tensionit vendoset in the right or the left, or It depends on the person. It could go on either, depending on where you're sitting, how you're sitting. It would be elevated on the chair, either on your upper arm or your forearm. nëse vendoset kjo pjesa e matjes së tensionit në të majt apo në djathtë, varet nga pozicioni ku jeni ulur. We have electrodermal tabs that would go onto your fingers, onto the ends of your fingers, or we have pads and they would snap on to your hands. Kemi sensorët që vendosen te gishtat apo pullat që mund të jenë në të gjithë shputën apo pëllëmbën e dorës. And then we have a plethysmograph that would go on either your thumb or one of your other fingers. Dhe një prej sensorëve tjerë që është specifik për vetëm një nga gishtat. How much time take this truth machine? Usually a polygraph exam is anywhere between 2 and 3 hours. We tell the examinees 2 to 4 hours because it depends on the examinee. Sometimes we have to go into further testing. Përgjigja e kësaj makina apo i gjithë operacionin nga 2 deri në 3 orë, por zgjat edhe përgjigja finale. Për ta mbyllur me zonjën, pasi është edhe në pritje me kolegët e saj. Does this do wrong answer or wrong test? This does a very accurate test. As long as your examiner is very accurate, it does an extremely accurate test. Thank you very much. You're welcome. Ka një test I cili është eksakt, pyetjes nëse bën apo jo gabime, por gjithsesi nga sot 5 trajnuesit shqiptarët do të kenë profesionet e tyre të ri dhe të shpresojmë që do të gjejnë ata që na kanë gënjur dhe janë radhat e uniformave blu me të padrejtë. Nuk di Arsen nëse do të qëndrojmë edhe pak ndoshta me pamje për pak moment gëzim apo janë shkëputur ndoshta edhe ekspertët të cilët janë certifikuar
në këto momente. Do të ishte me interes nëse dhe ndonjëri nga ata pra të pestë do të fliste diçka, se disa e mundur është, megjithatë kemi sqaruar një pjesë shumë të rëndësishme të makinerisë. Por momentin është pak e pamundur për ekspertët shqiptar, pasi ata sot janë ditën e parë tyre të punës dhe do duhet se janë pjesë e një strukture siç është e Ministria e Brendshme, por gjithsesi testi i parë do të nisë brenda javës me 18 kandidatët e Byros Kombëtare të Hetimit, të cilët do të jenë parë që do t'i nënshtrohen makinës së të vërtetës, por objektivi i Ministrisë së Brendshme, qeverisë shqiptare, nuk është vetëm përfundimi i të përzgjedhurve dhe garuesve për BKH, por është edhe më tej që të vazhdojë edhe për pjesën e vettingut që SHQB do të bëjë për trupën policore, por edhe për gjithë ata të cilët do të hyjnë në rishtazi apo për ata të cilët do të kenë ngritjen karrierë apo ecurinë e profesionit të tyre. Ndërkohë, ne kemi pra sot praktikisht 5 ekspert, nuk di çfarë do të ndodhë më tej Arsen në dijenin tënde. Do të ketë të tjerë ekspertë të cilët pritet që të certifikohen, si do t'jetë pra ndoshta kjo strukturë, duke qenë se i kemi hyrë dhe anës teknike, e kemi sqaruar me detaje edhe të gjitha aparaturën, kemi marrë nëpërmjet intervistës që ti realizove dhe dhënat për 95% pra të vërtetësisë dhe të korrektsisë. Gjithsesi, dim se çfarë do të ndodhë më tej, do të bashkohen të tjerë me certifikime ekspert? Përse përket nisjes së këtij procesi, do të jenë 5 ekspertët e parë, nëse do të jetë e nevojshme, do të ketë edhe tjerë ekspertë që do të trajnohen, por është parë e mjaftueshme që këta 5 ekspertë, mes tyre 3 vajza dhe 2 djemë të cilët janë përzgjedhur dhe kanë kaluar në 400 orë trajnim, fakt në 2 muaj intensive, ditë dhe natë për të kuptuar se si funksionon kjo pajisje, cilat janë teknikat, si përzgjidhen personat, momentet, oraret, por gjitha këto pasi kjo makinë vërtet është një makinë e cila pamet parë ka ngelur makinë, por është një laptop pajisje elektronike dhe kjo nuk ka emocione, por kjo nxjerr pa ato emocione nëse nëpërmjet përgjigjeve trupi apo njeriu apo truri i cili është përballë kësaj makine tregon apo jo të vërtetën. 5 do të jenë parët, nuk e di nëse do të shtohen apo jo, por nuk është i vetëm ky poligraf, nga ajo çka unë kam mësuar, ka disa pajisje të cilat do të shërbejnë për këta 5 ekspertë që së pari do të marrin kandidatët për Byron Kombëtare të Hetimit në test e më pas do të kalojnë të gjithë pjesën apo trupën policore, por të shohim nëse do të shtrihet edhe më tej. Gjithsesi e rëndësishme është që kjo tashmë është një aset kombëtar dhe pse jo të shërbejë edhe për zbardhur krime ku shumë persona të dyshuar në mungesë të prova të tjera të bëhet prova e makinës së të vërtetës, një makinë e cila për herë të parë si profesion të paktën një 5 ekspert shqiptar të përzgjedhur nga shërbimi i çështjeve brendshme dhe ankesave në policinë e shtetit e më pas certifikuar, trajnuar edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në këto momente po e bëj një panoramim, janë personat që janë me certifikata në duar, nuk e di se sa do jetë mundur t'i marrë edhe atyre një sinkron, por do të ndalesha se çfarë është kjo makinë dhe si kjo makinë funksionon. Në këto momente ata janë duke ndarë edhe emocionet apo certifikatat dhe momentet e kulminante të gjithë eksperiencës 2 mujore të trajnimit, por çfarë është makina e vërtetës? Është një laptop, është një lexues numerik i sinjaleve i cili përkthen ato në sinjale digjitale. Çfarë mbatet? Mbatet pulsi, mbatet tensioni, mbatet edhe gjendja emocionale. Me këto fisha, të cilat vendosen në gishtat e personit, lexohen rreth, pulsi dhe reagimet që ai ka pas çdo pyetje. Ka pyetje të cilat janë në një seri pyetjesh, por janë pyetje kontradiktore për treguar se thot apo jo të vërtetën. Pikërisht këto sensorë që ju tregova këtu janë vendosur tek dora, aty është dora e majtë dhe më pas ka dhe të tjerë sensor. Kemi edhe këtë të cilën masivisht njihet nga shqiptarët, nga personat, është matja e tensionit. Vendoset në krahun e djathtë, është kjo fashë e cila kalon tensionin për treguar që në ato momente që personi jep një përgjigje, ka apo jo një reagim trupi i tij, ndryshon apo jo gjendja e tij, jo vetëm emocionale, por edhe ajo fizike, pasi kemi të bëjmë me leximin, nëse mund të themi, të shisave, të cilat me anë të kësaj pajisje përkthehen në sinjale numerike digjitale dhe nga pjesa e elektronikës apo komunikimet digjitale, sinjalet të cilat dalin janë plus
dhe minus, apo plus edhe 0 dhe minus, të cilat bëjnë më pas oligramën për të kuptuar. Kemi një përgjigje të vërtetë apo kemi një përgjigje false. Fakt ka qenë për tu, nëse mund të them e veçante edhe fjala e ministrit brendshëm zoti Sandrelleshi, i cili është shprehur, unë jam i pari që do doja ta bëja testin me makinën e vërtetës, do ta bëja apo jo nuk e di, nëse do ma krijoni mundësinë, është drejtuar ai vargësve të tij, ndërsa ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës Lori Kosorak është shprehur se kjo është një tjetër armë që jepet Shqipërisë për të luftuar korrupsionin dhe për të bërë që në Shqipëri ligji të zbatohet i njëjtë për të gjithë dhe jo vetëm në mënyrë selektive. Nga ana tjetër ka qenë kreu i shërbimit çështje brendshme dhe ankesa zoti Metromullaku, i cili është shprehur se makina e vërtetës do të shërbejë për çdo që do të rekrutahet në policinë e shtetit, por jo vetëm fillimisht, por edhe për të ndjekur karrierën në vazhdim. Nuk e di nëse do ta kisha një komunikim, por ndoshta edhe pak momente janë duke bërë foto të rastit me ekspertën të cilën ka trajnuar 5 ekspertët shqiptar, është nga shoqata e poligrafëve të Shtetit Bashkuar të Amerikës, do mundohem të kem një reagim me të, por çfarë bën poligrafi? Pasi lexon të gjitha sinjalet, ritheksoj edhe një herë, kemi të bëjmë me 2 sensorë të cilët vendosen te gishtat në pjesën e neuroneve apo nervave të cilët janë në pjesën e kokës dhe në qafë, më pas kemi në krah vendoset matja e tensionit dhe të gjitha këto lexohen nga ky laptop dhe përkthehen në sinjale siç kemi në këtë pikë këtu, dhe për të ndarë kemi të vërtet apo jo përgjigjen, por edhe nga rajet e zemrës. My name is Lori Kosorak, and I am representing Marston Polygraph Academy. It is my distinct honor and pleasure to stand here before you today. I am thankful to each of the dignitaries who have taken time out of their busy schedules to be here on this very important event, the graduation of the first class of Albanian polygraph examiners. Each of the polygraph examiners sitting before you today was chosen from a wide pool of candidates. They were chosen for their unique skills and abilities. On the first day of class, they had no idea how much work this class would be and how much time they would need to dedicate to their training. I explained to them that this would probably be the most difficult training that they had, but if they gave it their all and really dedicated their time to training, it would be the most fulfilling. I think today each of them would agree with me. I have worked in law enforcement for 35 years and in federal law enforcement for 31 of those years. I've been involved in polygraph for 17 years. From an instructor standpoint, I and my colleagues have taught in other countries, bringing polygraph skills and expertise to countries for the first time. We have seen the huge improvements polygraph has made to their law enforcement endeavors. We have seen it save police departments and federal agencies hundreds of thousands of dollars, as it has helped them to choose the right candidates for hiring and for promotion. I truly believe that in Albania, by using polygraph, this will reap you the same benefits. For all in attendance, let me briefly explain to you some of the areas of instruction that the students have gone through in the last 10 weeks. They've had classes in law, ethics, psychology, physiology, test question construction, data interpretation, pre-test, post-test, interview and interrogations, the history of polygraph, and other topics. Each of the graduates has run many practical exams. They've run the exams on their fellow students, on the interpreters, on the instructors, and even on many of the police trainees who have been in training at the police academy for other subjects. They have completed 3 videotape exams lasting 2 to 3 hours per exam. They were evaluated and scored. Each of the candidates has proven their knowledge and ability during both written and practical exams. I would like to acknowledge those in class who have excelled academically in the written exams. Coming in 3rd place is Ariana Bashari with a overall average of 93.7%. Our 1st and 2nd place contendants
only were separated by 0.22, 22/100%. In second place was Ariane Maksuki with an overall average of 95%. And in first place was Arisa Lupi with an overall average of 95.22%. Now I will address the graduates. Over the past 10 weeks, I've stood before you as your primary instructor. Today, as our most recent graduates, I stand before you as a colleague. You have now joined the distinct family of polygraph examiners worldwide. We acknowledge and celebrate your accomplishments, and I am so proud to call you my friends. It is an honor to share in the intensity and excitement which fill this room today, as you are now the first polygraph examiners in Albania. I am thankful to have been able to share a part in your training and in this moment. I acknowledge and am grateful for the Department of Defense Bureau of International Narcotics and Law Enforcement, the INL, who funded the training, for members of ISATAP, who worked for years preparing and getting everything ready for this class to occur. I am thankful for the Academy, who supported us and provided those trainees for our examiners to be able to run polygraph exams on. We never could have accomplished so much without each of you. Having worked in law enforcement and as a polygraph examiner for many years, I acknowledge the importance of the work that you are about to do in the very near future. Protecting Albania, the Ministry of Interior, SPAC, and the National Bureau of Investigations from corruption and other integrity issues. We are confident that you have the skills and ability to perform at a high level the job that you've been trained to do. On a personal level, each of the graduates has touched my heart. They have enriched my life and shared with me many traditions, cultures, and parts of Albania. For this, I am truly grateful. Today, as you receive your polygraph examiner certificates, remember nothing will replace your focus on your principles, your values, your morals, and your ethics. Nothing will replace the need to be fair and just, to be understanding and courageous. We look forward to hearing great things about your work in the future. Congratulations, and may God bless you in your years of work ahead.